Gjeti buk e bjes, gjeti stre e përkrahje. Pra, nga këtu unis, e sot Klina dhe Kosova frymojnë lirshëm, pa krime e kriminel, nga se kokarda çetnike jeken të mundura për në Serbi. Ftoj me një fjalë rasti e prorin ushtarak i Pish Racin. Profesor, foltoria për ju. I përshëndes kadetet e kësaj akademie ushtarake, të cilët nuk kërsyn as mundin, as njësën, dhe as dijen dhe jam syn puzit ashtu si mundin. Në kushte dhe pa kushte, nga se qëllimin e kishën të kjartë. Qëllimi ishte si luft armatosoj afrohi dhe ishte mund në mesin tonë. Apo se qërisht përshëndes print e dy dëshmorve kadet kësa shkolle që janë dëshmor të kombit dhe ata e vullosën një urinë vetë me gjakë në tyre e që është Muj Krasniqi dhe Skëndere Gjepi. Une nuk dhe lëshohëm në aspektin politik su kur Isa të Gjepi ma pak, une ma tepër e kam aspektin ushtarak. E si ushtarak karriere, mund të them se më të vërtet, edhe Isa, edhe Ismet Raci, i përzgjedhën njerëzit që jënë dëshmua dhe para se më hapë kjo akademi, para se me gjithë këtë vend. Kurse edhe Regja, edhe Isa përmendin se pak sa të them ishte një vend që nuk kishte mos të shprehem banalisht spion, ose të them mos kishte bashkëpunëtor të armikut, po ishte në vendet e rrethit të komunës të Klinës, në vendet që i besohi mas shumëti dhe besa doli. Doli besa nga se ushtrimet ushtarake, mësimet ushtarake, stërvitet ushtarake që u mbajtën 92-ën dhe 93-ën nuk u zbulon. Se po të zbuloheshin, do të thotë zinxhiri kishme shkue nga unë dhe me radhë, të gjithë të tjere. E, po e them edhe këte, se vërtit i përgëzoj gjithët akadet që nga mësimet që i morën këtu, nga stërvitët që i morën këtu, ata kalun në vepra. Kalun në vepra duke formue njësit dhe para gorile. Une nuk du të lëshon në tema dhe stërvite që kemi ba, Isa përmeni pak edhe Regja, po se ajo është një periudhe gjatë kohore, ndoshta kishme marrë me orë të tëra dhe me ditë të tëra, mirë po kadetet gjithë e din nga se ato i aplikun në jetë, i aplikun në jetë.